Me përshëndetjen Krishti ungjall, vërtet ungjall, të krishterët ortodoks vijnë në të dielën e 5 pas Pashkës, ku kujtojnë mrekullinë që bëri Zoti Krisht, duke shëruar një njeri, I cili kishte lindur I verbër, për të treguar lavdinë dhe madhështinë e Perëndisë. Në këtë mrekulli, duke I dhuruar të verbrit dritën e syve, Krishti shfaq natyrën e tij të vërtetë si mirëbërës I qenies njerëzore. Djaloshi, I cili më parë ishte I verbër dhe tani shikonte, për asnjë moment nuk e vuri në dyshim mrekullinë që kishte ndodhur tek ai. Që në fillim, ai pranoi dhe deklaroi që shëroi një person që quhet Jezu, dhe në fund, shpalli me plot besim se Jezui është biri I Perëndisë dhe shpëtimtari I botës. Besimi është dhuratë e Perëndisë e mbjell në shpirtin e njeriu. Besimi është gjithashtu çështje lirisë son personale. Besimi dhe liria janë sytë e shpirtit. Besimi I vërtet është pranimi se çdo gjë në jetën e besimtarit ndodh për lavdi të Perëndisë. Në gëzim ose vuajtje, me shëndet të plot apo të sëmur, të pasur apo të varfër, besimtarët gjithmonë duhet të besojnë dhe të mos lëkunden në besimin e tyre. Besimtarët e vërtet pranojnë se Perëndia ja jep këto sprova për shenjtërimin e tyre dhe për shpëtimin e shpirtit të tyre.